Vila ku mbylli jetën diktatori Hoxha ka joshu gjithmonë kuriozitetin e vizitorve, por prej 10 ditësh shumë njerëz kanë patur një arsye më shumë për ta vizituar atë. 14 sheku histori, dokumente unikale në botë, me së cilave kodikët e Beratit u ekspozuan aty. Pjesëmarrja ka qenë e jashtëzakonshme, ka pasur gjatë këtyre dy javëve që është hapur ekspozita mbi 20.000 vizitor, të paktën 20.000 vizitor zyrtarisht, çka do thonë një ndër ekspozitat më të vizituara në fakt që un kam parë me syze mi. Paleografi Sokol Cungu i është dashur të flasë shumë këto ditë për të shpjeguar se çfarë janë dhe çfarë përfaqësojnë këto dokumente. Tekstet e këtyre dorëshkrimeve, këtyre kodikëve janë të larmishme. Tregojnë, flasin, mësojnë, mbartin shenja në vetvete nga kohët të cilave u kanë mbijetuar. Tashmë e gjithë trashëgimia fetare shqiptare, dorëshkrime unike botërore dhe disa shtypshkrime nga shekulli i 6 deri në shekullin e 19 pasqyrohen për herë të parë në një ambient të vetëm. Kodiku i purpurt i Beratit, Berantinus 1, sot është kopja më e vjetër e digitalizuar që gjendet online në Bibliotekën Digjitale Botërore të UNESCO-s. Nuk kemi vetëm libra fetar, kemi dhe përmbajtje të tjera. Libri me cilin hapim ekspozitën është një manual për ndërtimin e orëve diellore. Legjenda e kodikëve të Beratit ka qenë e njohur edhe pse qytetarët nuk kanë mundur t'i shohin më parë nga afër. Deri më sot ekziston vetëm një kodik i mbijetuar, dhe kjo tregon se në të gjitha trevat shqiptare janë ruajtur dorëshkrimet, jashtëzakonisht të vjetra, të cilat tregojnë një pasuri kulturore të paçmueshme.